Vëmëro DPMN e ka njoftuar kryetarin e kuvendit Talat Gjaferi për formimin e 10 grupeve parlamentare. Në shkresën e drejtuar drejt e kryetari i kuvendit, partia opozitare ka përcaktuar edhe emrat e koordinatorve dhe zëvëndës koordinatorve. Deputeti kësaj partia Ilja Dimovski në një briefing për gazetarët. Njoftoj se këtë vendimi ish partia në pushtet e ka kamar për shkak të mundësis për të shfrytzuar sa më shumë fjalime procedurale dhe replika gjithë seansave në kuvend dhe gjithë punës e komisioneve parlamentare. Si pas Dimovski, dve primi t dales ndaj opozitës për vendime në kundërshtim me interesat shtetërore, por njëkohësisht nuk kupton edhe përgjegjësimin e madh. Megjithatë, shumica parlamentare, veprimin e VMRO do të mënes një zëri e kategorizon si mekanizëm për bllokimin e kuvendit dhe reformave. Koordinator i grupit parlamentar të LSDM-s Tomislav Tuntev kërkoi nga VMRO do të mënes të shqyrtoj vendimin e marr. Edhe BDI-ja vlerëson se VMRO do të mënes ka zgjedhur rrugën e gabuar, sipas deputetit Rexhail Ismaili, ky veprim i opozitës ka për qëllim aplikimin e praktikave nga seanca e zgjatur konstituive. Levizja Besa si partia opozitare, vlerëson se vendimi i vëmëro dëpëmënes është vendimi thirur në regulore në kuvendit dhe se përgjëtsia për blokimin e punës së kuvendit do të takoj atyre. Vëmëro dëpëmëneje për formimin e 10 grupeve parlamentare është thirur në nenin 33 regulore së kuvendit. 10 grupe parlamentare do të kënë 10 koordinator dhe 20 zëvëndës koordinator për herë të parë në historinë e ligjëvënsit të Macedonis. Një parti politike formon ka shumë grupe parlamentare që i mundësojnë të izgjatjen e proceseve plen në gjatë punës në kuvend. Nga anë tjetër shumica nuk përjashton ndryshimin e rregullorës së kuvendit. Në ndryshimet e fundit në rregulloren e punës së kuvendit janë miratuar në vitin 2008, kur VMRO-DPM-ja ishte në ekzekutiv.